O shka? Ja ka bisedu me dotën. Shka po, ikull fal me matmata. Me të dy për Luani i tha kam faje. Se më shpjegoi disa gjëra ata. Kush ka faj Luani ka faje? Ta kena të dy. Të dy. Ajo kanë vetë të qajtë aty. She, aja kajtë këto. Po, e qanë këshu. Gjithës ja ka qajt, ka qajt me vërte, a këshu nuk e di unë. Po te, po balë mërmo se një sen e diskutonu më. Që ta pëllera gëj, ki kështë që ju bo në rrasë, si s'falën me ta, se ke te me diskutush me një shikifte. Isha unë i tem diskutimi që u bo. Me kanë tash, me lonën a me do të në të isha unë mes të dyve, isha unë gjumë. Edhe unë e kështë të edhe po, edhe sa me edhe. Jo, jo, ja, Loni s'ke vish në tre të diskutu. Edhe kur erë Leoni që ju zuna të full, kishe së përpranen, vetë të pranej që i po. A e njëte, vetë edhe tha ku më gabu. Në disa gjërë, punë të atyre, du me thëmë. Po qa ka gabu? Në disa gjërë, në disa vetë përpranej. Se ka rejtë e do në po, këllëzë? Jo, jo. Jo, jo, disa gjërë që... Kenëm në tre, do dhe me Leonin, one edhe Igli. Ju ketë shkut me flenjtë. Edhe Kerat do të onë shuju nga të iglit, që të më disë e pat venë, edhe kërë pat kryt një stakë. Edhe thatë pak ma qëknin, edhe thosh, hajgore, igl nalë, si grejke, ti përbonsh një rros kryt venë, thosh, i bes bonsh të jasi, e pat kryt një stakë. E të një e shko me bonë, kishë në gjitë një fjollë, kishë tonë që jakë, ja ka mojtë, kryt në prenë. Jam kërkoj falje mu. Prenë, iglit, a? A që të kenë më s'ke? Nuk e vërtit, unë që ditë e mund që kjo sënë. Kam fol palidhje. Kryt, bële, dullë të një anej në iglit. A dullë e anej më njerë, po? Samet, brëmë. Unë higa pas të higa shtrive. Do të brëmë barkët të shtrirë të krevati këti. I kuna? Te iglit. Jo, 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 jo. Jo, jo, jo. Jo, pra, më sëllëkot. Për grekin që vje që ditë, se aj qatë që... Po e di, se e ki natatë, po e di. Qatë që menën, qatë që manë. Ishte situata është kurët, ishte situata që isha në gjumë mund. Isha në gjumë mund aty. Aja shtrinë në herë? Aja shtrinë në herë në femë nësë që ki... Asi herë. Shu që kështu krytë prahen së për grekja? Asi herë, asë nuk e bëja, asë nuk e kam për aty. Edhe nëse ki shu që të mushtë? Nuk e bëja, më tipion që së bëj vetë. Po më mërë të gjumë, e kisha kokën një stikë. Edhe shi kishte thonë që po të shtrihe tigli, si që kishte thonë, se më tha do do vetë mu pastaj. Edhe dhe shumë e seru, dhe më thë me Luani, kishë kuptim të talë. E tha, kam fëllë të palidhje, tha, me nerva e si për tha, ty tha, po nuk është dhe vërtet, tha, jo, tha. Ti është dhe folja, unë tha, se mërë dhe në, tha, po la di qka palidhje, tha, po të kërkojnë diesta për këtë fjesë. A dhe di shumë shumë mirë, tha disa gjëra, tha që i kam bo, tha dhonë, tha shumë shumë gabim, tha si i di, tha dhonë të vetja, tha. Një që për pranë? Tha shumë, tha shumë të dy, tha shumë keni fajt, tha shumë. Do më thënë, qa më ka thënë, qa më tha Dodo, i pranë i gjitha dhe i diskutimi të dyve. Po jo, adin, qa është, nuk ka Luane, adin se dhe Luane, po jo, po, kër jetë e, kër e kitë e, kër jetë e, për shembl, me samitin kër jetë e, me shku të igle, me qitë kryt dhe kujna. Nuk bënë se të jenë zonë, epse, jo zonë ashtë. A që të anë? Nuk është, që të e qëtë styre për mu. Se ka qitë? Ja, e të qysh? Nuk e ka qitë? Jo, jo, s'kam qitë. Po jo veç për ato, pa ja shkan, jo afrot, krejtë djemëve, jo afrot. Që e veç pak për qitë pisë, e kum kritikua onë dodën. Po të, po, qa, krejve ju roset, krejve. Po dhe krejve. Ajde, ajde, se dhe ka vdesin, po. E kum kritikua onë. Ska pos djallë këtë qëtë se si jo ka ros, krejve jo ka ros. E kum kritikua onë. Ne i po thëtë atëra, dhe që thaë valoni. Atëra ju për dhe apet. Që thaë kive të kishë dodën të qëtash me tyje me zonë, me vdë. Qysh? Ane që thaë të qëtash jetë e lumë një lojtë keqë, që thaë valoni, e disë gjithet kur kërën. Që thaë të qëtash kive me këtë dyja të kishë dodën. A di që i kenëm të diskutu atëjmen, që thash, ku dodë është akobe këtë dje me pjerë rosë, të këni ju në milionin, e vidi. A pa të thonë? Po, po. Për në këtë që kjesë sanë. I ka dosta këta, i ka dosta. Dosta, i ka dosta, ko qëtë mi avishtë se. A se shërë ishtë të rësësh me qëto? I vetë në gjësë si në gjërat tjo. Po, i di adën zdi, po të do të dhe pak me kuptu se Luanit qështë nuk i vjen një natë me ju afru djemë. Jo, Luanit, kisha afra sajtë. One me burë jam ju afru të grove, që qëtë mi ullë qëtë. Ore, si qa bo me tjertë, mu nuk më dresan. Po, e di, po. Qa bo na ju me t Pia qesë ftyrën asoj atë nësë. Jo, jo, jam regull me vetën. A, të më thonë, qoj një, a të më thonë, nënë, ti ke thonë kur dalin njështë s'kanë me posë ku gjo, a thash, edhe qëto s'kanë me posë ku gjo. Jam regull me vetën. Ja, a të pengon që se, a ka pengu të do të. Qush? Mungë dorën zamër po. Pajtë me e se dhe i person që e do, nuk i thunë tjatit personit, sot kam baru.
Një person që kur ardhën Luan i ke gjysëm flenë. Ja kam fytyrë këtu ku ishin, sot kam baru i tha. Kush? Dodo Luani. Që e vetëm se i tha Luani ti ke ndetë për tutat shkurtra. I tha Dodos, e tha Dodo ti më ke prek moral, tha se as familja ime nuk më thot asnjë pse rrimë tutat shkurtra. Edhe i tha Dodo vetëm për këtë që më ke thënë kam baru. E kena kry bashkë. Ja, ja, për çat fjalë që kanë gjithë. Po, dhe? Për çat ose ka thënë për me shishë. Mos të përjashta. Po, të drejt ka. Përmes pa të faj çu çu. Kush ka drejt? Çi ka çe? Luani dhe? Po, dhe? Çi drejt ka? Çi ka çe kish vesh? Çi ka çe? Po, jo at po bëth që të jë dakshë. Unë e çi ka denom ve ke. Po, dhe çi ka çe? Çi ka çe? Çe? Se jo do të bëhen pa mend komet. Le puni Luani tha, oj çik po ftofsh. A tha ti pun kallzon mua? Ai çshto. Plus me këto kur orë, Luani ke qutë shtrinjit. E që më brasi kja se... Mjaf, mjaf, dishka. Kush? Ti me dratër, një ditë. Kanë mua bedet e veta, e vekta. A? Si mjaf. Zdi, dishka, nga dalë, zdi. O, ke uj, ke uj, zonë dhe me mblak me uj, ta shumë mund të lutëm ja. Mrena i mërë të cigaret, dollë tapet, a i ke i po këta hapiti. Edhe diqysh këta dorë për dorë, a i kishë ka për dorë këto. A, se e më dyshim. Në femën tem, kër i kisha po për shumë me iglë në dërë përdore. Dore është zamër korë. Jo, për mu që... Pasha zotin jo. Që kja, veç ta kem këm pos, edhe këm gjelozu. Është kur, unë bitë gjitha që pata me diskutu me Luani, diskutova dhe jam regull. Edhe... Po, po, adin, a i të kërkon të i falje, po aty i vjen i notës edhe mu, edhe ty, atë kërshon dhe notës. E di, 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 edhe më thënë, nuk e kam thënë anët pjesë, a kam gjëra tjera, thënë. Janë gjëra tjera, komplet thasë si di thasë një, thashtë të më ndërhyja të kërështë. Jemi janë gjëra tjera, Luani ti qëhet nga kravat, i thëtë Luani a i diskutojmë, vjenë të kjo tjetëri për me diskutojmë. Të da? Ja, për me da do... Unë e ndrova venin në vishë shkoki dësen, edhe dhe një qërop. E dinë se 90% do të ti ka prish punt me këto? E dinë të? Ja. Po? Edhe qëre... Nasha pionës tonë ju, po këta se vërë në dyshimit. Jo, me rinati dje, e një të dyshore ëtë, ardi ti kishë një qërop të onë. Nuk është përmend fare, fare, të është që është përmend atë ditë që... Unë e di që akëm një adëm. Nuk këm ka full fare në lidhje me krinë fare asë dhe gjëja. Jo, po, problem është se po... Me gjestet më po lëri, po... Ja, ja, Kris, të ka prish kukosh, ja. Gjestet s'ka pas asë dhe gjëja. Këta këshësh milion që shishke të knajt për meja dërke ujin. Këta këshësh milion, do dhe kishke me një sen me drejtë, se të ke po flenë të mditë, në veç flenë që u banë di shka, këtë di? Kujti se? Luani. A, po, po. Na bo do të zysha, këtu ha Luani buk, mos ha buk ti, mos e bëjti këtë, mos e vishti këtë. Ja, keq. Luani, kur janë njësën lidhë, e kështë të thash, të njëzit që tash me raume një kërëve. Ju më rej, qa u konë lonë të angrë, se e kemë sa... Arditit ja ka botët me dy? Për qysh? Kush? Ajo. Qysh për me? Se? Ato që më të regove ti mu, që shkon të do lapi me robatë... A, po, po. A i zgëzën asë mjë një, a i zgëzën asë mjë një, ju tutet. Kujna do të sa? Po, që shtë të pulbe. Po, valojnë. Që të mbun ka thonë, ej, shkurt, po mi merë, përshkan të do lopi jem, po mi merë te ishat, pa vetë. Pa, po, pa vetë, ja me, qëto më ka thonë, qëto, jim, o konaj, qëto, ne? Ti tut ka dodës? Po. Ka. Ska thonë që ju tutet, po ne di, edhe i thasha në pse spitu ploma, se s'ki qef me t'i veshteshat, pa vetë, pse spitu mos me i veshteshat, te ki ju adin mundaj ke kështë me nëzirë vetën, po s'munet, se ju tutet, zgodzan, se të thira e ardeta, a i këcen.